Sa ka e ka nxjerr ditën gjëna valla gjëna. E çfarë valla gjëna. E çfarë marrë. Ja cit një kong me violin do të bëj. Sa shë të gjithë me vëmë. E çfarë marrë, a do më thonë. Po, qëta shë të gjithë mërë, mërë, që më ju thonë ju, mërë, pa ftyra, qëta shë të gjithë mërë vëllojë. Po, po, nështë ta kanë me në liru pak prej stresit pandemis më hutu të i shojtë këta. Nështë ta kanë mërë qatë nivellë të inteligencë. Po, lene të shojnë avis pandemin, pështë të në bile ju me thonë. Po, ja me kanë qefë ata se slodhen ata. Si u bë mërë kështu kjo. Si mërë, si më ndoni mërë. Po, si mërë, dalin, dalin e për debate. Debate dalin duke lezuar. Po, a i kipa. Sepse nuk ka fjallë të veta. Shkrimin, mendimet e veta i ka shkru që ato i lezan. Po, nëse janë të veta. Ata partit të cilët din me shkru, ja kanë shku këty në budo dhe të shkollum. Ja kanë shkru. Po, ja, u shpi lezu. Lezu, ja dhe ka po ishim plës. Po, sa me gjallë të bëti, të bëti, të bëti, të bëti. Ata, u theke, ju sot qashtu. Po, jo, jo, i ka shki do kërë batëreja. Sa e që pja shkru pja. Po, të kam mështë të më për të në të nësënë. Qa? Qa tha, bre? Pa, pa, pa. Unë e ka herë pja lo fajnë vëlla kamermanve. Në ashtë ta për spedin mi gjëru mirë ata. Jo, pësim, go qam rronë men. Ka njës debatët në Kosovë. Po? Se për këtyre budo dhe shkollum kolla analista. Po? Po, po. Qa u bëni? A i në rahat kit. Po, po, ko. Po. Analfabet i shkollum analist. A e vesh mje? Se? Na i ke qarapat. Qërë më? Nike. Je bo si ata, si ata. Po. Anin. Qa ashtu edhe unë japë mendime për Kosovën tash. Që edhe këta shpete-shpete e vdova që... Je vesh si ata. Po dhe? Japë mendime për Kosovën. Të më thonë, viç në të kemi shikushmëri në misjen, se shka zgjidhi unë me politikanin së shmërënësi. Po jo, qish më në me konë analisti mi amojt anën në dikujna me më, së të këptoj. Ana, do më thonë jamon anën, ana, list, jenë list anës, do më thonë kë ka një mëri. Kë edhe analiza që i bojnë. Qa është? Jo, për një me, tash, dhe më folë ka delë shpirë, dhe më folë drejtë. Dalin, e tash, kem të debatët në televizor. Po. Une, e përmena është ta maharët, jem rritë noda. Noda, kër ju më konë i rritë, këzë shumë, po i këmë vërejtë senet. Kur fol ke plaku i odës, që është nod, po, këtë njerëzi, po, rinia në konë këtë dhe dera ko. Po. Matë më shumit që këshin si mas të ogjako aty. Po. Më si mas viteve. Një farëndit, jemi hierarki. Plaku, okay. Kur fol ke, kur kush nuk fëj, as miza, së jo, një mizë unike, po në e këmë qitë jashtë. Nese. Qashtë. Mo, kur fol ke plaku, këtë ngëjshin. Edhe kur e apke fjallën këtina, këj fol ke këta kertë shushin. Po. Kur e kry ke këj, kish dikush me debatu me këto, dhe kjo, urno, qa ki, diska, dhe, po. Urno, fol ti, këtë shujshin. Tashti, në për televizione, ja ka njësë dhe Kosovë për kopjojnë Shqipërinë. A këtë kërësish, dhe më thonë. 5 vetë jënë, 20 vetë më jënë të forë. Edhe një nga këtë... Hajde, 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 dhe hava, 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 Artist është la. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. E ka dalë dispa. Hajde, hajde, hajde. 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 Bëllë gojë. Hajde, hajde, hajde. Pse, edhe në fund, jo, mu më pëlqej se kënë dojmë një emision ka i mirë, kënë mësafirët mirë të shatë të ngëjtë që apo thujnë. Në fund, gruja në tha që ka thanë bre, as një unë se marrë shafet që ka thë. Se dhe ke kërkush kërkën me përfundu mendimin. Po, po, bilgojen, mjaftu shë mështë dhe që ta shaj të folë. Po, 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 që ka shiku si pasta që ta shlaj, po, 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 kry emisioni, dhe e ka në 12 e gjys, më i ke kry, kry, të flajt. A do të mërë, mërë, dhe rrë, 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 e ti po lypë me vëdhesh, jo, pa dollë qaj fëmija, që i të ka tënat. Qëre, besim, dash gjykom një, dash të një sadoni. Unës gjykom. Botën e civilizume, ka pak diktatur demokratike. Simpatike, bravo. Ma, amen, sa pa thonë. Diktatur demokratike, simpatike. Hajshku ti në Amerikë, po? Bonu gazetor, po? Qile një portal, portal fol pali dhe këshyra guzonë. Ju më qëfarë? Se i thujnë vend demokratik, a i thujnë? Po. Me njëherë vim policia të dera. Po. E atë në që kumë një une. Një reper ka dosht, ka dosht, e ka bo një kongë dhe ka sho. Po. Ka thujnë, po. Më nëshme sho, ama të më nëshme dëpunu 200.000 euro
për qatë shame, venin e caktum. Shaj, po du të me pagu. Edhe këta, fol, por, shtinë një qinë njërë, jo s'kam, a mos pa që leguajnë se të mshelë më krejtë. Po pra. Kupton? Po mërë po, njën për kësi sene. E tash pak diktaturë demokratike në avyn, e na këna kuptu demokracinë keqë. Nuk është demokracia, unë e bëj qka du. Jo, na knaqëm nëse ty të ndodhë dishka keqë dhe knaqëm kur inëzë, a, po, shka i kumbo promi, kum shtin fesat, dy politikanë, knaqët këtë, që ka shtin fesat, e pa rënë që popli pështin, o popli dashur, për i zatë zotit me superlajin në Facebook o burë, se u da popli këtë, i ki pa qëfar, qëfar u rejtje u hi. A moni, ku jeni e kësini, o, mos o merëni me politikë, mos o merëni vlo me politikë. Ma vla. Mos o merëni me politikë që nuk e njëni politikën. Politika e fundit e njëri pishatyne vetive që i përmenat e një lider, dhënë në kone dhe kopil edhe pak dalaverzi i tro. Po dhe? Se i vynë. Ap, një farshmeke këto. Jo, për në dëmë të Kosovës, për të mirë të Kosovës. Normal. I vynë pak dalaverzi. Normal. A më këmëtan? Normal. E jo, e interesant, më ka keshë dhe një kohë para në 20-30 vjetë, për një lider, tha, ka ka bu, tha, më shkuat, ole, ata njerëzion, nuk ka kabut modhe, për disa në pali, parku keqë ose diska. Riparushme. Qa po preti aga, e nuk e robot. Riparushme që është. Riparushme, pra, është njeri, ollo. Ajo është njeri, aja dhe gabon. Po mëse merë një liderin si robot. Që sunit e afru. Qëllimin një pas të mirë. Po pra, po du me konë, thash, kopil, du me konë me ditë. Qasht. Me ditë, kur ty në talëshe një fore, ti me ma këthy si lider e jo, me më thonë, hësë në shëtë Në kënoj që e kimi. Aja, vazhë, të kërë, të më kërë, të më kërë, të më kërë, më shpidit, shka të thash, më shpidit, shka të thash. Ku ka me të kalamosin dimën? Jo, jo, falimderit shumë, të thash, falimderit shumë. Po në kërë, ti po fulja ponisht, ja, ja, ponisht, hëtë më shpidit, dora, bëtara. Ja, ja. Sonoro, përsho për këtinë, zemër të du shumë. Jo, jo, në të dosin, më A që ato në rapatë, halim dhejë që shumë akim, që ishe sëllë. O, më të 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 më